ja për drituar mikrofonin tek ndonjë i ri, në moshë është i bashkohet kësaj proteste, është tani para selisë së Partisë Demokratike, sepse shoqë nga hyrja, nga dera hyrëse mbrin qytetarë në mënyrë të vazhdueshme, që presin më pas për të drituar tek sheshi për para kryeministrisë. Beson Nisida që teksa po raportoj, ato se çfarë tikë kompakt, një të ri që mund të investoj, këtu nuk ka, janë vetëm një moshë të caktuar, mbi 40 vjeç apo edhe më shumë, cilët janë pjesë të kësaj proteste. Dhe momentalisht afërmia nuk ndodhet në njëri, por do të mundohem të intervistoj personat e tjerë. Përshëndetje. Jeni pjesë të kësaj proteste? Cilët e kanë qenë arsye që kanë bërë? Vini ti bashkohuni. Arsyet kanë qenë, mos më thoni, ka qenë shumë të tepërme këtë mos kohët me 100%. E para. E dyta na po shohim se mosha e të përfshirë më në kanë më dhe një. Në su, ikën vërkisën familin, ikën dhullin njërës, kanë vetë vetëm deshë. Tani, sepse nuk ka përgres kjo, se që tjesh në pushtet do në reforma. Do t'i jepet mundësi edhe ati e fukaros në shifjallë dhe vjetë, mos tjesën pabu. Kjo është ashtu, në këtë po. Zhvillume. Sman, të lutëm do të ndërpres për pak momente, kërkoj ndjes, do të rikthehem. Sepse është duke folur qytetari, por duhet të shkoj tek një lidhje drejt për drejt me Ergys Gjençajn. Ndodhet nga sa shoh Julian Deda ngjitur me të. Po Ergys, përshëndetje, përshëndes edhe zotin Deda. Jul, përshëndetje. Përshëndetje. Kjo protestë përse sot? Tani jemi me Nisidën, më përshëndeti Nisida mua? Të përshëndeta, pa tjetër. Tashi, kjo protestë është në vazhdën e një seri e protesta që Partia Demokratike ka menduar, të cilën kryetari i Partisë Demokratike, Zoti Berisha, e quen revolucion. Dhe unë mendoj që jemi në rrugën e duhur në këtë sens, sepse unë mendoj që të gjithë duhet dalin dhe të thonë fjalën e vetë këtu në shesh, për balë kryeministrit, për balë kryeministrisë, për balë atyre me cilet, të cileve neve ja paguajmë me taksat tona rrogat e tyre, të cilet nuk i përdorin kur se dihet se si jetojnë. Tani, ideja është tu që unë i bethire gjithëve që të vinë, sepse nga dhomë e gjumit, nga shpia, nga kafja, nuk nga dëgjon njeri. Vetëm këtu mund të nga dëgjoj dikush, para kamrave, para publikut, sidomos i bethire intelektualve, të dalin, të thonë fjallin e tyre, të gjithëve atyre që kanë influencë në publik, të thonë fjallin e tyre, të thonë shqetësimin e tyre, sepse mund t'i bëjë një dëm t'jashtë zakonshëm vendit duke mos folur dhe duke ndenjur pasiv në këtë histori. Jule është rastësi, apo ka lidhje dhe me qëfar po përndodhë jo shumë largë prej vendit të gjykata apelit? Shiko, se që përndodhë të gjykata apelit, unë nuk e di. Por, e di se që përndodhë, por nuk di se qëfar vendime është do merën. Unë di këtë gjën që këte kanë vendosur demokratit me shumit zvote. Pra kemi një kuvënd që u bërë në stadiumin në Air Albania, ku vendos me shumit zvote nga shumit zë demokratve një statut. Kemi një kryetar partijës demokratike, zotin Berisha, që u vendos po nga shumit zë demokratve nga një pjesëmarrje masive demokratve, një kryesie, një këshillë kombëtar, një tjetër. Tani, unë nuk e di pse ne e vëmë akoma në diskutim të punë e gjykatës që do bëjë gjykata. Unë nuk e di që do bëjë gjykata, po unë di që demokratët kanë vendosur me shumicë që tjetë kjo parti që është, ka që tjeshtë. Në zgjedhjet e 14 majtë, sepse dhe vendimi i gjykatës ka shumë rëndësi përsa i përket përfshirjes, të themi zgjedhjet e 14 majtë, Partia Demokratike në 14 majtë, ti personalisht, qëfar kontributi do japë, si do përfshiesh? Tani ti do ma marrësh lajmin sot, nduket. Ergys, a mundem një pyetje Julit në basit të kësaj përgjigje? Pa diskutim, do jap kontributin tim për zgjedhjet e 14 majit. Sigurisht do jem në krahët Belin Kelliçit për ta fitu Bashkinë e Tiranës. Unë besoj që do jem pjesë e stafit ti edhe tek pjesa përbërës e këshillit bashkiak. Sigurisht që do jemi gjithë bashkë, do jenë dhe figurat tjera, po unë nuk përja the me emra, do jenë dhe figurat tjera shumë të njohura për publikun, të cilët kanë kontribut social dhe mediatik në Shqipëri, që do jenë përfshira në këtë list, dhe mendoj që do bëjmë një fushat model përsa i përket përbaljes me një person i cili tashmë duhet jetë, jo duhet jetë, po është i konsumuar me gjithë ato, po them, unë e quaj njerin më falës të politikës shqiptare që është Erjon Veliaj, dhe unë mendoj që Erjon Veliaj është një shembulli adapt se si një politikan nuk duhet bëhet.